Studentët janë nisur sërish me marshim përmes ish blokut për të tubuar para Ministrisë së Arsimit. Për gjatë gjithë rrugës dëgjoheshin thirrjet bashkohuni me ne. Politi jashtë me ne! Politi jashtë me ne! Nuk ka munguar as mbështetja nga moderatorja e emisionit Why Not në Ora News. Unë jam pro studentëve, jam shumë dakord me studentët, kam shpirt rebel për vete e meritojnë. Flamuri i kuqezi është valvitur mes turmës, por edhe mbi të duke frymëzuar të rinjtë. Kantautori Robert Alia po ashtu ka surprizuar me krimtarinë e tij. Surprizosur e katosur. Po vazhdoi pa fund pa shpresë. Po vazhdoi pa fund pa shpresë. Me Bruxelin, me Bruxelin, me Bruxelin. Ku e lam e ku na mbeti? Ku e lam e ku na mbeti? Plot Elizabeth Sie. Grandie sta panza. Grandie sta panza. Me fëmijë që shkollën lën. Me fëmijë që shkollën lën. Ashtu si dhe ditët e fundit, studentët kanë kërkuar plotësimin e të gjitha kushteve të tyre, por nuk munguan as thirrjet për ministren Nikolla. Komisari kushte, komisari kushte, komisari kushte. Nuk ka munguar as kontributi qytetarëve dhe biznesmenëve me ushqim dhe ujë. Pankartat thumbuese nuk kanë munguar. Nëse do të mbjellësh për një vit mbi ministër e grur, nëse do të mbjellësh për gjithmonë mbi arsim e kulturë, është citati i gjetur për protestën. E shoqëruar me situatën aktuale, të rinjtë kërkojnë pastrimin e fakulteteve. Fillojeni vetingun me peshqit e vegjël që na han ne. A e dini se studentët ngelin me 25% të mungesave? Ministre, ne vim te ju, ju hajdeni te ne në auditor. Janë disa prej thirrjeve të shkruara me dorë në letra e karton. Ndërsa me apelin ngrihu, mosri po duku, studentët shprehen se ata janë e ardhmja.